Dhoma e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara ka hapur dritën jeshile për miratimin e paketës 95 miliard dollarësh për Ukrainën. Votimi procedural u miratua nga 316 ligjvënës, ndërsa 95 ishin kundër. Marrëveshja përfshin edhe paketat e ndihmave për Izraelin dhe Tajvanin. Demokratët në dhomën e përfaqësuesve morën anën e kryetarit republikan Mike Johnson për të kapërcyer opozitën në udhëhequr nga Taylor Green, një besnike Donald Trump. Sa kaq votimi përfundimtar është lënë për të shtunën, ndërsa pas miratimit nga dhoma e përfaqësuesve, ligjin pritet ta miratojë edhe Senati, aty ku demokratët janë shumicë. Masa ka të ngjarë të ndezë mëtej konfliktet brenda konservatorëve, të cilët janë kundër ndihmës shtesë për Ukrainën dhe kanë kërcënuar me mocion votimi për heqjen e Mike Johnson si kryetar i dhomës së përfaqësuesve. Ndërkohë Alianca Atlantiku të Veriut ka rënë dakord të siguroj Kievit sisteme shtesë të mbrojtjes ajrore. Këtë e ka bërë të ditur shefi i NATO-s Jens Stoltenberg pas takimit të posaçëm të ministrave aleat të mbrojtjes me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky. Ky fundit në një deklaratë kërkoi nga NATO që të tregojnë se janë vërtet aleatët e Ukrainës. Ne po e themi këtë drejt për drejt. Për të mbrojtur kemi nevojë për 7 patriotë të tjerë ose sisteme të ngjashme të mbrojtjes ajrore. Ata mund të shpëtojnë shumë jetë dhe vërtet të ndryshojnë situatën. Ju keni sisteme të tilla, ju lutem, na jepni. Putini duhet të zbres në tokë dhe qielli ynë duhet të bëhet përsëri i sigurt. Zgjidhni, nëse jeta është me të vërtetë njësoj e vlefshme kudo. Zgjidhni nëse keni qëndrim të barabartë ndaj të gjithë partnerëve. Zgjidhni nëse vërtet jemi aleat. Gjermania u zotua të furnizojë Kievin me një bateri të tretë Patriot nga rezervat e saj ushtarake. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të madh të sistemeve Patriot në inventarët e tyre, ndërsa në Evropë vende të tilla si Spanja dhe Greqia zotërojnë sistemin Patriot.